tjetër tur konsultimesh intensive, ku kemi raporduar qoftë qëndrimet në tërsi të bazës partisë, qoftë çka deputetët kanë arritur të vjelin nga konsultimet me shoqërinë civile, me grupet e tjera të interesit, dhe sigurisht edhe qoftë rezultatet e sondazheve që në zonat caktuara kanë qënë më shumë se një dhe janë bërë mjaftë të detajuara. Këshu që kemi dakordësuar për një numër të konsiderushëm kandidatësh dhe kandidatësh që do t'i propozohen tryezës koalicionit, ndërkohë që mbeten për t'u përfunduar edhe disa njësi, ndër cilat sigurisht edhe njësia më e madhe e vendit, Bashkia e Tiranës. Për këto njësi ka akoma disa punë për të bërë, natyrës konsultative dhe po ashtu të përfundimeve të imta të anketimeve që ne kemi zhvilluar. Kur pritet të realizohet prezantimi i kandidatëve të Tiranës? Unë besoj që brenda javës së ardhshme dhe mendoj në mesjavë ne do të jemi gati me të gjitha kandidaturat për tryezën e koalicionit. Si Zoti Rama, kritikat e Zotit Brushi, Zoti Rama. Cilat? Kritikat e Zotit Brushi, mësuar se ka pasur disa kritika gjatë takimit që keni pasur sot për njërim të strukturave, ju e mohoni. Unë kam bërë sot disa takime, nuk mbaj mend madje se sa, ku kemi pasur debate dhe nuk kam ndonjë kujtes për ndonjë debat veçantë me ndonjërin nga deputetët, sepse ne debatojmë në mënyrë të natyrshme me njëri tjetrin dhe kjo është konstante, kështu që për mua s'ka lajm këtu. Zotë Rama, a keni një përgjigje për akuzat e Partisë Demokratike që thotë se ju po i prezantoni shqiptarëve personat e inkriminuar? Nuk di çfarë kam parasysh, po vetëm më duket se para pak qasësh mësuam se një kandidat i shpallur prej tyre për të konkuruar në një nga bashkitë kryesore u shpall fajtor nga gjykata dhe me sa më rezulton do jetë në burg. Kështu që shpreh keqardhë të thellë për Partinë Demokratike që tjetër thot, tjetër bën, tjetër mendon dhe në fund fare tjetër i del. Zotë Rama, po pse përket aleancave, FRD-ja apo PD-ja, PSD-ja, Zotit Milo, a do jeni me ju në këtë zgjedhje apo jeni në fund negociatave? Jemi në diskutime me të gjithë dhe koalicioni do të jetë një koalicion i madh, një koalicion për të qeverisur bashkit, jo për qeverisur Shqipërinë, sepse Shqipëria e ka koalicionin e vetë qeverisës. Eksperiencat dhe praktikat e mira të vendeve nga cilat mësojmë flasin qartë se në nivelin e qeverisë vendore ka shpeshherë koalicione të ndryshme nga ato të nivelit të qeverisës kombëtare dhe mbi të gjitha ajo që ne kemi shqetësimin kryesor është që në këto zgjedhje nuk jemi duke bërë garën e radhës për një palë zgjedhje vendore, por jemi duke përcaktuar fatin e reformës administrative në kuptimin e një jetësimi sa më të mirë dhe cilësor për të përcjellë si të mira për qytetarët të gjitha ato të cilat reforma në ka qelë rrugën që ti përkthejmë në të mira për qytetarët, në formën e shërbime më cilësore dhe në formën e një qeverisje shumë më cilësore. Kështu që sfida
e këtyre zgjedhjeve është një sfidë shumë më e madhe se sa sfida e zakonshme e zgjedhjeve zakonshme vendore. Dhe për këtë arsye, të gjithë qytetarët duhet ta shohin në këndvështrimin ton këtë proces si proces që do të përcaktoj shumë mënyrën se si do të qeverisë në nivelin vendor dhe çfarë cilësie do të kenë shërbimet që do të marrin në nivelin vendor. Dhe këtu sinergjia mes të zgjedhurve të koalicionit ton dhe qeverisë kombëtare do të jetë kyç. Dhe prandaj besoj që qytetarët do të dinë zgjedhin dhe do të bëjnë zgjedhje më të mirë. Zgjerma, mund të bëdhem pyetet fundit ju lutem. Ju vetë keni deklaruar se për kryeqytetin ka shumë punë për të bërë. Nëse mund të rikthehem edhe një herë kandidatëve tuaj për Partinë Socialiste, a do të kishte qenë më mirë që të ishte bërë një garë brenda PS-s me projekte konkrete për Bashkinë e Tiranës? Ndoshta kështu do të kishit evituar edhe ato akuzat që ju janë adresuar se e keni mbyllur procesin në vetëm një njerëz të vetëm. Kto janë pjesë e jetës, edhe mua nuk më bëjnë përshtypje. Madje t'ju them drejtën, as nuk i dëgjoj fare, sepse jam mësuar kaq shumë me muhabete pazari të përkthyera në trajt akuzash politike, saqë kam fituar imunitet plot. Ajo që mund t'ju them është që asnjëherë më parë, të paktën unë kam drejtuar dy palëzie të tjera vendore si kryetari i Partisë Socialiste. Spari nuk është bërë një proces kaq i imët konsultimesh dhe kaq i detajuar për të thithur opinionin e qytetarëve, jo vetëm në mënyrë të drejtë për drejtë, për mes kontakteve me bazën e partisë, por dhe në mënyrë indirekte për mes anketimeve dhe për mes kontakteve me grupet e interesit. Së dyti, asnjëherë më parë, dhe mund të verifikoni, ky diskutim i brendshëm dhe këto konsultime nuk janë bërë kaq kohë përpara fillimit të fushatës. Dhe së treti, ajo që është më e rëndësishmja është që un kam bindjen se procesi na ka çuar drejt kandidaturave më të spikatura në këtë moment dhe edhe kandidaturat e tjera që do të dalin, do të jenë ato që do të jenë më të spikaturat e këtij momenti në funksion të qëllimeve që kemi. Sipas sondazheve tuaja, në sa bashki rezulton fitues? Edhe herë, dua ta bëj shumë të qartë që për mua dhe për ne këto zgjedhje nuk janë zgjedhje politike, por janë zgjedhje me një rëndësi historike për shkak të një reforme historike që ne kemi ndërmarrë, që është reforma administrative territoriale, dhe të ndryshimit historik që do të sjellë për çdo komunitet ky proces zgjedhor. Pasi nëse deri dje kemi pasur qytetarë dorës parë që jetonin në bashki dhe qytetarë që trajtoheshin si dorës dytë dhe jetonin komuna, sot të gjithë janë qytetarë të barabartë dhe të gjithë janë pjesë e këtij procesi ku duke qenë tani më të përfshirë në jetën e komunitetit të një bashkie të madhe, meritojnë të marrin shërbime shumë më cilësore dhe ta ndjejnë shumë më pranë qeverisjen e tyre vendore. Pra bëhet fjalë për një proces që ka një rëndësi shumë të madhe për si do të qeverisen komunitetet në 4 vitet e ardhshme. Dhe në këtë aspekt unë nuk e shikoj këtë si një çështje numerike as si një garë që do përcaktoj në një gjë në raportet politike në vend, pasi raportet politike janë të përcaktuara dhe kjo nuk është një betejë që ne e kemi me Partinë Demokratike apo me opozitën, kjo është një betejë që ne e kemi me të shkuarën për të fituar të ardhmen. S'kemi kundështar ne në teren në kuptimin e opozitës. Ju e shikoni vetë se në çfarë katandi është Partia Demokratike, por ne kemi kundështar një traditë të mbrapsht
të keq qeverisjes vendore në një numër të madh zonash të vendit, ku për shkak të një pushteti të fragmentuar dhe abuziv, shumë qytetarë që deri dje kanë banuar në shumë komuna nuk kanë marrë mbrapsht asgjë, ndërkohë që kanë votuar apo kanë kontribuar me taksat e tyre. Zoti Rama, ju shqetëson fakti se deputeti i një partie aleate tashmë shfaqen publikisht në mitingje të opozitës? Këto janë detaje me të cilat ju mund të mbushni kronikat e lajmeve tuaja, po që ju siguroj se mua as më hyn e as më dalin as në sy as në vesh. Po vërejtjen nga Brukseli dhe nga Shtetet Bashkuara, ju shqetësojnë? Fare.